Ka kaluar një vit që kur organizata botërore shëndetsis shpalli COVID-19 një pandemi globale, që nga jo ko, më shumë se 2.6 milion njërës kanë vdekur në mbar botën, 530.000 prej tyre këtu në shtetet e bashkuara. Collective... Të gjithë kemi umbur ditë shka, ka që një vuajtje kolektive, një sakrifiz kolektive, një vitin bushu me humbje jete për të gjithë ne për të gjithë ne. Në fjalimin e tij të parë madhor televiziv të tenten në ditën e 50 të mandatit të tij, presidenti Joe Biden parashtroi hapat që po ndërmerr administrata e tij për të mposhtur virusin duke përfshirë tek alimin e objektivit të tij për administrimin e 100 milion vaksinave në 100 ditët e para të tij në detyrë. Ne jemi në rrugën e dur për të arritur objektivin për 100 milion vaksinime në ditën time të 16 në detyr, as një vënd tjetër në bot nuk e ka bërë këta. Presidenti Biden tha se po i udhëzon të gjitha shtetet që gjitha të gjithë amerikanët e rritur të kenë të drejtën të vaksinohen deri më 1 maj, por ai po përballet me një numër sfidash, përfshirë hezitimin mes disa amerikanëve për vaksinimin dhe me qeveritë e disa shteteve që po injorojnë udhëzimet federale të protokollit shëndetësor, përfshi Texasin, shtet që kohët fundit hoqi detyrimin e mbajtjes së maskës. A mask Maska është gjyja më e letë që mund të bëjmë për të shpëtuar jetë njerëzisht. Ndë njerë ajo në ndanë, duke i vën shtetet për balë njëri tjetërit në vënd që të punojnë së bashku. Analisë të tonë se pikpamjet e ndryshme, një vaksinimet dhe protokollat shëndetsore, kanë ardhur si pasoj e politizimit të qështjes, veçanërisht gjatë ditve të parat pandemisë. Njerëzit kanë marrë mesajet të ndryshme lidur me shëndetin publik dhe klima ka qënë aqe polarizuar, sa që ka një munges vërtet shqetsuese të besimit publiku të këshkence lidur me shëndetin publik. Êshtë e kuptueshme, po të marrin parasysh mesajet e ndryshme që njerëzit kanë dëgjuar, Mendoj se është një nga dëmet a fatgjata që është bërë. Më herët e ejnëtën, presidenti Biden në nëshkroj ligjin e ndimës ekonomike për 1.9 trilion dolarësh, paketa stimuluese u miratua nga kongresi pa mbështetjen e republikanve. Ky nuk është një projekt ligj shpëtimi, nuk është një projekt ligj letësimi, është një liste për parsive që krajo i Majt ka patur qysh para pandemis. Presidenti Biden do të uthtoj në mbar vendin javën e ashme në bështetjet paketës sëndimës ekonomike për letësimin e krizës është kaktuar nga COVID-19.